Çdo fe e ndalën dhunën. Masi çdo fe e ndalën dhunën, pse po ndodh gjithë kjo dhunë në emër të fesë? Desha me thonë për ujen, masi përmendet që uj kom këto, Zoti ka thonë Kur'an çdo gjë. Këtë dunja është e gjallë për shkak të ujit. Uji e bën gjallë çdo sen. Kështu që nuk ka gjallë pa ujë. Dhe këtu në herë kanë thonë edhe të vjetrit në një vend ku s'ka ujë ik prej ti vendit. Se nuk është bërë çfarë kemi nevojë me ik, kemi ujë. Kemi ujin këtu. Islami është feja. Dhe thonë Islam do të thonë paç. Paç. Dhe Islam do thotë në nënshtrim. Nënshtrim ndaj kujt? Ndaj Zotit që t'ka kriju. Dhe njeriu kur është i nënshtruar ndaj Zotit, edhe me tjetrin është mirë. Edhe me tjetrin kalon me një harmoni të plotë. Dhe feja jonë është ajo feja e cila e ndalon dhunën në çdo aspekt. Dhunën edhe në familje, edhe në gru, edhe në vlad, edhe në prind, edhe në shoqni, edhe në punë me ju bë dhunë punëtorëve tu që ti ki ato janë të punu. Sa që ka thonë profeti Alayhi Salam, jepja hakun punëtorit ende pa ju terë në djerë sa ti, jo mi hin hak, jo me ba dhunë daj ti. Se dhunë e në disa forma, ka dhunë psikike, dhunë fizike, dhunë ndryshme, dhunë a quhen. Dhe Islam i ka ndalu gjitha dhunat, qatë gjithë fjalë që vjen nga ana e dhunës, ose për mi ba tjeti dëmë, është ndalu me nga feja Islame. Dhe nuk ka ndrejt, asë njeri që t'i bëjt dikuj dhunë, e aqë ma pak një besimtar, i fejtë Islame, nuk ka kur farë të drejte. Nëse dënë të bëj dhunaj, s'pari le të largot për i fesë. Nuk është musliman. Pse për ndodhë gjithë kjo dhunë e mërë të fesë? Kush i ka